Ju përshëndes me disa krijime të mia, se jam e lumtur. Se jam e lumtur në botën time. Në botën time unë fluturoj. Se kam shpirtin tet me gëzime. Dhe hidhërimet kanë ku të shkojnë. Se jam e lumtur në botën time. Aty ka paqe dhe siguri. Ka qiell të pastër dhe s'ka mashtrime. Prandaj jam e lumtur unë gjithsesi. I thash diellit, mos ma hiq esencën tënde nga shpirti im. Ai vetëm tundi kokën dhe qeshi, unë atë një lloj e shpërndaj për të gjithë. Kush ka sy të shoh, e merr dhe e shtrëngon. Kaq tha dielli dhe buzë qeshi, më pas u largua dal nga dal. Por esenca e tij tek unë mbeti si një vlerë e rrallë. Një mëngjes me të zgjuar, piva një godë gjysë diell. Pastaj shpejt e shpejt kalova dhe shplava fytyrën me një grushter. Dola, eca, ja ty, për balë shtëpizë stime, një lisi gjatë më tha dy fjalë. E dia Valentin që dhe tek unë do të vije, se diellin edhe erën, po ta shonë balë. Eja bije zulu, ja ty poshtë, hi e skuleshon trupi im. E nëse ke nevoj për këshillën time, dera ime për ty e hapur gjithnjë do të ri. Grita sytë, pastaj... Zojt këndonin si kur të kishin fest. Dukeshin kaq të lumtur, më mbushën plot jetë. Pash më tej qelin, qelin shpesh vështroj, zakoni fëmiris vazhdon edhe sot jetoj. E, unë djeva njeri u më lumtur në botë, shpirti fluturon të nga esenca e djelit të mirë, do të pi nga një gotë djel në çdo mëngjes të dlirë. I thash diellit, mos ma hiq esencën tënde nga shpirti im. Ai vetëm tundi kokën dhe qeshi, unë atë një lloj e shpërndaj për të gjithë. Kush ka sy të shoh, e merr dhe e shtrëngon. Kaq tha dielli dhe buzë qeshi, më pas u largua dal nga dal. Por esenca e tij tek unë mbeti si një vlerë e rrallë. Distancohem nga idetë turbullta. Dua të qëndroj në mëngjeset e skuqura, nga dielli i mirë ai që kurs të djeg, nga zojt këngëtar që ëmbël më zgjojnë çdo mëngjes. Ajo dritë e bukur që shkëlqen atje, është copëza e diellit dritë shpërndajnë çdo herë. Ajo hije zezë që ka rënë për tej, ku fomat e shtrira i ka bërë ple. Shtrirë njëra pas tjetrës sill ka kaq trishtim, djalli e gërsira kërkon t'i vdes të gjithë. Qeshu o moj dritës, jetë shpërndat çdo herë, djallin t'i shfarose moj dritës pranverë. Sa nostalgjike që nga bërë sonte vjeshta, me flokrat e arta mbështjellë prapa kokës, karfica e madhe i shkëlqen nga pas, qen ka e menduar kjo vjeshta e artë. Se erdi pranvera prandaj vjeshta hesht, pak e menjanuar në qoshe e ri dhe pret, dim riri afër dhe vështron, me sytë e ftoht për piqet që ta ngroh. Po qeshti më i vjesht, qesh, mos ri dhe hesht, lërë dhe pranverën që të buzë qesh, hiqet gjelozina të të malkuar, që të të rastinët, jeni si uj i bekuar. Bëra një pakt me hënën sot, tani, ja pak sekonda më parë, shkëmbyem bashk 100 fjalë plot, duke vështruar yjet nga dalë. Tham dhe që nuk tham, zdo t'i tregoj, se brenda paktit bëm një betim, sa t'jemi gjallë dhe sa të rojmë, do t'ua tregojmë veç njerëzve të mirë.